Vemi. Tani Vemi. Po. Shkojmë në këndin ton të gatimit me Lindën për të realizuar një recet e cila është e veçantë. Mendoj që edhe ju që jeni duke na ndjekur, mund të jeni të rrallë që e keni provuar më përpara të kekun me panxhar. Tani, logikisht panxhari ju e dini kur e konsumoni, ka një shije neutrale, pra nuk është as i kripur, s'është as i ëmbël. Ka shijen neutrale dhe zakonisht produktet të cilat janë me shijen neutrale mund të përdoren tek të dyja rastet, edhe tek të kripurat dhe tek të ëmblat. Por asnjëherë s'më kishte vajtur mendja që mund të bëhet një kek i ëmbël, një ëmbëlsirë pra me panxharin e kuq. Po, japim përbërësit. Japim përbërësit. Atëherë, kek me panxhar dhe çokoladë është receta jone e parë propozim për ju. Dhe për realizimin e kësaj recete ju nevojiten 100 gram çokoladë zezë, 250 gram panxhar i kuq i zier, duhen 3 vezë, 180 gram miell, 200 ml vaj lule dielli, 200 gram sheqer, 50 gram kakao e hidhur dhe 12 gram fryrës për ëmbëlsira. Po. Kaq duhet. Jo, ja. Mund të si çokoladë të jetë 70% kakao. Po, duhet të jetë E zezë. E zezë. Themi neve, po. Mund të bëhet me çokoladë fondente? Po, e zeza fondente e njëjta gjë është Alban. Jo, nga ajo e madhja dua të them që përdor për gatim. Po, ajo është akoma më e mirë e pasiqerisë. Ah, okay. Po, ajo, domethënë gjithmonë kur duhet gatuash në pasiqeri, ajo është më e këshilluara. Por ato kanë çmimin çik më të lartë, po, kështu që unë për zonjat e tregoj gjithmonë me këto që kanë një jam çik më ekonomike. Dakor. Se ajo, okay, kur ti të bësh një tortë që duhet ta mbulosh sipër me çokoladë, duhet patjetër ajo që është e pasiqerisë. Mm-hmm. Por ne këtë do ta vëmë brenda, për t'i dhënë shije kekut mund të përdorni edhe një me çmim modest që të tjetë, po, domethënë. Jam dakord. Në kështu që, okej, okay, tashti, si do të anisim, unë çokolatën do të agrinë në copat vogla dhe do të atres në banjë mari. A, duhet banjë mari? Po, duhet banjë mari. Duhet banjë e marijes. Marijen do të bëjmë banjë marijes. Do të bëjmë banjë marijes. Okay. Po, Alban do të agrinë, do të avëm këtu, ke kjo të nxerë natyrisht në ujë si gjithmonë, të nxerëja që ku vëmë çokolatën nuk do të preki kur atë. Po, të nxerë, ena. Që të mund të akin e vërtet të njere, tas. Po. Fakti është gjezve. Kjo është gjezve madhe. Tamam. E na ku kemi qokolatën, nuk duhet preki kur atë fundin e të njerës ku kemi ujn, e enës ku kemi ujn. Ama Albania ma pasuron që fjallorin ti se unë nga jërë nuk i gjej fjallet. Mos u shqetë të fare. Nga jërë nuk i gjej fjallet, po ja Albani më vjen shumë mirë në ndim. Dhe të ta vendosim pasaj, pasi ta presim. Po. E presim në copa të vogla që ta tretet më shpejt, më thë ky është qëllimi. Tani, siç edhe ju tha Linda, që të keni një rezultat sa më të mirë të jeti mundur, duhet që çokolata të jetë mbi 70% kakao. Po, 70 e sipër. Nëse do merrni pasaj një çokoladë që është 50 e kështu, ulni çik sasinë e sheqerit, sepse ajo është më ëmbël, po. Kjo duke qenë e hidhur, nuk del fare i ëmbël si kekë, del është për çudi, nuk del i ëmbël. Kush dëshiron mund ta ulë sheqerin ke 170, jo, më pak se pastaj na prish ekuilibrin e kekut, po. Ekuilibrin, ekuilibrat. Ndërkohë ju vazhdoni shkruani se e shoh që po shkruani në shpinën ton pik.ch, pak më vonë mund të ndalemi pak tek mesazhet që keni dërguar. Ti shikojmë. Tani, panxhari duhet jetë i zjerë. Po, panxhari i zjerë. Pa kri, pa zjë. Pa zjë. Biles kush i zjerë me avull. Edhe me avull, aq më mirë. Aq më mirë, do më thënë, sepse kur zjetë me ujë, sikur merë edhe lakështirë më shumë panxhari. Okay. Shite, në Albani gjenë ku donë për këto marketet, e gjenë të paketuar, të zjerë. Zjerë me avull, këshu që... Pra mund, ah, oh, okej. Okay. Shite në gjakë shu. Unë nuk e dija këtë, që mund të gjehe të gatshë. Unë natyrisht, kur bëj salatrat, nuk e marë të zjerë, po kur bëj kekun, e marrë këtë sepse duke qenë i zjerë me avull nuk ka lakështirë shumë, kështu që nuk më prishet receta. Çfarë po na shohin tani syt? Përgjithsisht vendi i çuditërave është janë ajo Azia, koreanët për shemb. Po. Kur pashën market mund të blinin edhe veste zjera, ishin të zjera. Po. Tash wow. Tash i dera ty zduam neve. Wow, tash unë tash se. Mund ta zjem vetë një vezë. Ah, tamam. Jo, dera ty zduam. Po, po, po. Ne ngelemi mbetemi me Europën. Jo, le të ngelemi me Europën, me slow foodin. Po, tamam. Na pëlqen slow foodi shumë. Na pëlqen. Nëse, shiko, aty është edhe jeta shumë frenetike, ha? Jeta frenetike janë, albanësh. Janë në Azia përgjithsisht, janë njerëz që punojnë shumë orë, njerëz që
zën pak vënd, i kanë shpite vogla, e tjere, tjere. Ka punuar vajza ime për një ndërmarje japoneze, thot, janë shumë largë nesot nga mentaliteti. Po, pa tjetër, punës, kemi kompletar. Shqy ne në Europë jemi shumë më mirë. Dëmë, ajo, ata janë shumë ndërmarje, tepër. Unë e kanë shumë të shenjë dhe shumë mirë bëjnë në fakt me të të drejtën. Po, pra për njëri dhe duhet jetojmë Alban. Po, kjo është e vërtet. Duke që gjetojnë vetë për punë, ato nuk kanë jetë. Pra të këtu ku punon të ime. Prandaj edhe, tani se zduar të gjykoj të futim në shumë. Jo, ne për mua betë për bërë. Na, i sa kam parë nga sutime të ndryshme, prandaj edhe është numëri shumë i lartë i vetë vrasjeve atje, se nuk kanë jetë, nuk kanë socializim. Gjash kërë i fusin shkollë të fëmijët e veqë, dhe thoshtë ajo që kanë një konkurencë të paparë, dhe më thënë, i gjithë prindja të që ti t'esh me i miri, dhe në jetë, kështu që nuk ka rritë qëjën asë mirin. E, kjo është i keqë pasaj. Ta shi, imagino t'i thush milës ti, mos e lërës ti, jo mërse gjuna, se fëmijës ta këthen më njërin, lejërës le mila vetë. Ja, jo vetë, më beso. Më beso. Tani, rriten me fëmijët, rriten me karakter. Edhe ashtu duhet, ta mamë. Ashtu duhet. Ja, tresim, të ne natyrisht pa rritur, do me dhe pa takuar ena që kemi qokolatën, enën me ujë. Oke, shumë mirë. E tha. Mirë, unë përlezojnë ndërko që shkrijet a i bekuar, ose ajo e bekuar qokolatë, përlezojnë kësa mesaje, që i keni dërguar në shpinë tonë pik.ch. Mirë më njësi dashuri, të dje Linda e kesh ndritë, të fituan, dje se ishe ty, të ke djelë, Linda ishte të ke djelë. Falemderit, falemderit. Ju uroj një javë të mbarë, thotë Mjeldina. Falem djerë. Mjeldina, ua qëfar në emri veçantë. Po, se emri bukur. Ju uroj një javë të mbarë, jeni më të mirë të lindës i lumëshin duart, se gati të gjitha pjatat e kam provuar, thotë, dhe më kanë dalë speciale, sidomos biskotat me bajame janë të preferuar të vajzave të mija. Janë të shkëlqyra, shiko, ne nuk gënje. Do me thënë, ne kemi bërë një pakt, që kur kemi njësur të program sezonin e galuar, sa unë filloj e them këta sekretet e vogla për të i kamrave e pasere, kemi bëjnë një pakt me programin, le ta themi kështu, ta përgjistoj, që nuk do sjedhim recetat të cilat janë të bukura vizivisht, por s'janë gjë në shije, dhe i sjedhim vetëm për efekt televiziv, jo. Ne do i sjedhim ashtu si që janë, mund të duket, ne nuk kemi shërbjur asë njëherë një recet që s'ka qënë në standartin e duhur, por shija për ne është shumë e rëndësishme. E vërtet. Dhe Linda, nuk e keni idejnë se sa e fiksuar është pas qështjës shijes. Pra, duhet mund të toleroj në pjesën e recetës e servires e recetës, tek shija nuk toleron fare zero. Ja. Zero dhe këto e them nga eksperienca ime 10 vjeçare në këtë fushë. Tani? E vërtet. Tani, neve këto panxarë, unë kam marrë të dvoglën, po pëndroj më ndoshtë atë marrë më mirë më të madhen se... Kam përshtypin duhet më e madhen. E marrë më mirë më të madhen. Meret më Jo, jo, e bëjmë të madhë. Që ta bëjmë rehatë. A, e bëjmë këshu në, pëse me doba mund të bëjmë në rendë, jo, do të bëjmë këshu në qullet fare. Jo, do të grim, po, do grim panxarin, që ta bëjmë në copa, do të hedhim edhe vezet edhe vajnë, dhe do bëjmë një masë si pure. Pra, të lëngjë që kemi, do të hedhim këtu. Po, sa të torturojme me atë të voglë, po, pëse të torturojme, ajo vogla është përgjerat vogla. Kemi dhe këtë madhën, që është Po duhet me e prejo, Alban. Po pëse mi e prejtë kjo vetë? Jo, jo, e di, po duhet me e ndimu gjithmonë. Ja, me shkujt në kuzhinë. Mundohemi gjithmonë të jemi praktikë. Jo, edhe unë jam shumë praktikë, po të ashtë i ca gjyra janë nga eksperienca. Ja, pëse do vëshë dore e zatë, se ti zdo e prej këshme me dore. Ja, e prejve, ajo u prej, ajo që ka e qullët. Si mëlqi. Ta mamë si mëlqi. Hide, hide ta grim, hide. Okej. Pra, hedhim panxarin. Kjo është ka për mirë, po, do të agrim pak dhe pas do të qëtojmë vezet edhe vajnë. Po, burë Alba. U gri? Beso se po. Se duhet edhe kjo. Ti se peqë, unë e kam peshuar dhe i coft vogën. Ishin dy e i qikë. Ta që mund qëtojmë dhe vezet Alba, se ndimojemi. Oke, ishtojmë. Ishtojmë dhe vezet një nga një. Shtojmë dhe vezet tek e tek, se ta njërë bëhet masa pak mojë madhe, sigurisht që lidhet edhe grijet më njërë. Një vez, dy vez, edhe vezet në tret, dhe pasër në fund fare do të shtojmë vajnë. Tani? Tani do t'i vëm ka pa... Jo, vajnë më pas, do t'i përzijem dhe njerë këshu Alban. Ja, se e marrë.
Dale? Po, shumë mirë. Okej, do të shtojmë vajnë. Vaj vegetal. Vaj vegetal. Jo, miri. Jo. Jo, se ndikon të shimë shi... Uj, mos bura pisë, Alban? Ku? Jo. Tu apo? Shiko, më lërë të shikoj? Një yllë! Okej, të shi t'i vëmë për sëri, do t'i grimë... Vazhdoj unë, Alban, t'i ledzoni me sashën e gjë. Se unë s'do bëja zjo thjesht, do t'vazhdoj t'i gri këto, që t'kremë të masën homogene. Sepse dua që... Panxarit jetë bërë kështu të aman pure, pure. Okej. Pra, ja, shi si e kemi masën tonë, e kemi një masë shumë të mirë, këtu do të shtoj edhe çokolatë. Tani do shtoj çokolatë, është që është shkrirë. Që e kemi shkrirë, dhe do të apërzijem të gjithën me këtë. Shi, nëse do të bësh më të mirë, të e këshu variante që i bëjnë nga jerë, unë këshu, i shtoj dhe qikë copë çokolatë me copë. Pa nuk se rra dhe thash po e japë këshu, po e them si ide, kush ka dëshirë nga zonjat, nëse kërë një qikë qokolat që përë s'ka donë, të e mua. Shtu një nga i qikë shu në copat. Nuk e lë njëri qokolatën të s'ka dojë, o Linda Fishta. E vërtet, e vërtet. Aman, mos e krua e më këtë zë burë gjatë bishë. Do t'japim dhe një të përzirë tjetër dhe në këtë masën e qullët, pra e kemi gati. Okej. Okej. Kjo është gati, ja. Si ju bë. Po, tani po e largojmë të. Dua që të duket. E vërtet, po. Si ju bë. Sa kremoze. Ka brënda vetëm panxharin, ka vajnë, vezët dhe çokoladën e shkrirë. Po. Dhe rezultati është ky që shikoni këtu. Tani po e largojmë këtu dhe do të marr një tas ku do të hedh përbërësit e thatë. Po. Se të lëngët ikën. I kemi lëngët, po i kemi gati gjatë. I kemi gati, do i bashkojmë pastaj. Dhe do të hedhë. Kemi kakao, kemi mjellin, shëqerin dhe fryrësin. Atër, do të hedhë me sit. Mjellin. Kakao është pa shëqerin. Nëse e keni me shëqerin, qëni shëqerin sa 150, po. Po ju mere një pa shqeqire se është më i mirë. Jo, them, po dikush mund të ketë, nga jërë fëmi, kush ka fëmi e donë dhe kakaon me shqeqire, di unë nga fëmi të mi, i mbire shu e donë, të të ëmbël. Të ëmbël. Kështu që kush e ka të ëmbël, ule një shqeqire në 150. Shtojmë pra edhe fryrësin, dhe në fund farë do të shtojmë shqeqirin. Po. Tani unë do të marrë telin e vezve, po. Dhe do të përzje gjithëto për bërësit e thatë që kam këtu, fillimisht, dhe do të shtoj edhe shqeqirin që ti bëjë ti përzje i mirë. Sepse përzirja në ndikon dhe tek rezultati, sepse nuk është të do bëjmë të ashti do të kalojmë me blendere, me gjyrat tjera o me ras elektrik, jo këshu. Kjo masë që kemi, tani masën e lëngë do të edhim këtu. Të ndimojmë ndo një gjë? Na jo, Alban, s'ka gare, falem dirit. Do më kalosht një nga to Marizat? Ka? Një ashtu. Se kishtë e me? Mariza. Apo i thua këtyre? Po. Mariza. Po, të ashtë nga jërë më shkongoja mua Mariza, se Mariza i... Mariza, Mariza, Mariza. Spatull. Spatull i themi ne. E, po të ashtë nga jërë më shkongoja. Temi spatull. Po, spatull. Ti thoni me dhe shpatull. Të ashtë më shkongoja jërë goja, po spatull, po. Spatull. Në të fillime s'gjeja e më në orë, si të që se italian të thonë le kapento, le pirse të nxeresh. Le pirse. Orë, thosh, si të the unë, po flisha me regjizorën. Orë, si të që këtë le pirse të nxeresh, që të the unë, nuk po djetë gjeja e mëni. Êshtë, ka ca termat të cilat, ja, i bashkojmë. I bashkojmë, po. Brava, brava, Linda, brava. Falem të e të lëba. Marim gjithë masën. Se si që patë të duko grirë, gjitha në një mikser kështu të vogërë. Ma e bëma këtej? Po, falem dhejt. Ma e bëma këtej se do të vëk tej e do të lajmë me Kleenex, që është lideri i pastërtis. Kështu që i heshtë gjitha qa ka, qa s'ka, shushu që e kemi se nga ka shpëtuar Kleenex. Nga knaqë dhe në vërshfia. Po, e vërtet, kështu që i pastërojmë të tëra. Edhe antibakterial në biti qita. Po. Ti largoj këto enët këtej, këtë po e lëm këtej. Pra, i përzjej mirë me spatull. Sa të kemi një masë homogene. Mirë më në gjesi blutë më të bukur. Po, pra, jemi veshur të tre blutë sot.
Pa rastësisht. Pa. Receta shumë të mira duket thot për të lindurit në data që that, mua më ka lindur nipi thot me një shtator, dita kur fillonte shkolla. Ishte dita premte, që është e shenjtë për muslimanë, thot, dhe ka qenë një ditë bajrami, bajrami vogël ishte, thot, e dia. Okej. Okay. Për shëndetje, jeni më të mirët, nisim ditën me shumë pozitivitet me ju. Faleminderit. Ky është qëllimi që kemi. Djali im ka lindur në datën 11/11/2011. Wow. Edhe 100 njerë djali, se paska të vinë njërë sot. Dhe shumë interesante. Dhe orën, kur ka lindur në orën 11, thot. Wow, si kështë të gjuar njërë, kështu që kështë... Jam shumë e lumtur që sot a i bën 13 vjeç, dhe ka një ditë lindje kaq të veçantë, Nada. Përshëndesim edhe 100, Nada. Mirëmëngjes Alban, thot, ju uroj shëndet dhe krah të lehta, atë të lumtë goja, amin. Se është e vështirë me këto keket të kemi krah. E kuptoni vetë ju, se sa e vështirë është. Unë e kam provuar thot, të lojë ëmbëlsire me panxhar, me kos, ara dhe mjalt dhe shumë pak miell dhe pak kanell, pa çokoladë. Pra është pak ndryshe, nuk është çfarë bëjmë ne. Të njëjtën gjë bëjmë me kungullin e kuq. Kush kungulli kuq? Kungullin e verdhë. Dimri i verdhë, okay. Po, i verdhë ai. Po. Vetëm nuk i zej thot as panxharin as kungullin, por i gri me rende. Tung javë të mbar, Mariola. Faleminderit Mariola. Po. Ta hedhim ne. Po tani ta hedhim. Kam edhe dy mesazhe, po i lexoj pas bash. Do ma mbash pak Alban, lutem. E kam lyrë tavën me gjalpë dhe me kakao, sepse nuk duat më duket ajo e bardha e miellit. Prandaj e kam bërë. Për estetik, se nuk është ndron një gjë në shije, po. Çfarë ka? Gjova njërin që thënë a le çik ta lëpim. Kameramanët do dënoheni. Atëherë, e shpërndaj, tava duhet të jetë me diametër 24 cm, 25 e kam, unë jo më shumë, sepse ju del shumë i butë, edhe del keku si me i thatë. Hajde, komshia, hajde. Komshia me taka. Komshia është këto. Se unë kam dy, një me taka, një pa taka. Që vjen komshia? Yeah. Komshia ime më është më e mirë se komshit tuaja, për këtë ju siguroj. E mborët vetë. E pra. Për shëndetje yje, paqi një javë të mbarë dhe me bësjeshje. Amin, faleminderit. Faleminderit zonja Linda që na vlerëson gatimet tona në foto nga ekrani. Faleminderit juve që na i gatuani dhe na i nisni. Kjo është kënaqësi për. O zonja Linda, të gjitha gatimet që kam bërë për në shtëpi thot dhe mi pëlqen familja thot. E di çfarë më thon, recetat e Lindës janë thot nuk ke shans, nuk kanë shanse të më kritikojnë. Pra më thon si. Që sukses i sigurt, sukses i sigurt. Përshëndetje dhe një javë të mbarë, sa të mirë që dukeni, keku është një mrekulli. I lumshin duart Lindës ditë të mbarë Ariola dhe i fundit të ta mbyllim. Mirëmëngjes yje, jeni më të mirë, ju ndjek çdo ditë Bora. Faleminderit Bora. Faleminderit shumë Bora. Tani ky kek don 45-50 minuta, sepse ka panxharin brënda që jep shumë lakështirë. Do t'ju jap dhe një këshill, mbasi ta bën, do ta bëni provë me kruajtës së dhëmbësh. Ajo duhet dalje that natyrisht, domethënë mos jet me brum. Mos jet me brum, mos jet i veshur kruajtës së dhëmbëve dhe mbasi ta nxirrni nga fura do ta lini një 10. Nëse keni nga ato tavat që hiqet ansorja, bëni më mirë me atë se është më e thjeshtë për ju. Unë e kam bërë këtu sepse duket më mirë pjekja dhe mbasi ta nxirrni nga fura do ta lini një 10 minuta në tavë, më pas do ta hiqni sepse ky është kek shumë delikat. Që do të soptohet, domethënë. Thermal. Okej. Okay. E kuptove? E kuptova, e kuptova. Është që mos ta shkatërrojmë, domethënë, kur ta mbajmë ashtu siç duhet. Të lumshin duart Linda. Faleminderit. Faleminderit. Është gjithmonë, ta jap shpejt me që kam edhe 1 minutë, edhe një recetën se nuk e dhash. Po të lutem. Kështu që për realizimin e kekut me panxhar dhe me çokoladë ditën e sotme do ju duhet, pra këtë kekun që bëri Linda, ju duhen këto përbërës. 100 gram çokoladë e zezë, mbi 70% duhet të jetë me kakao, për një shije më të mirë. 250 gram panxhari kuq i zjerë, duhet 3 kokra vezë, 180 gram miell, duhen 200 ml vaj lule dielli, pra vaj vegetal jo ulliri, se ndikon në shije. 200 gram sheqer, 50 gram kakao e hidhur dhe 12 gram fryrës për ëmbëlsira, kaq. Kaq shumë mama Linda, kaq thjesht, pastër, bukur dhe kaq shumë shije te çdo recetë. Por neve do të vazhdojmë recetat ende pas publicitetit, do të bëjmë disa qofte me oriz, kështu që qëndroni me ne.